Të rëgjit Shënstani, Sokol Tirana dhe Torin Binoshi është një tre shtetë që i ka dhënë shumë ping-pong në Shkodranë në vite. Tre veteranë që vazhdojnë të jenë historisht në fronë ping-pong në Shkodranë. Shënstani, jeni prej vite që i shkëputën nga Shkoda, por edhe ju jetoni në stadion në jashtë Shqipërisë. Në Itali. Në Itali, por gjeni rastin të vizitoni Shkodën dhe direkt të ping-pong, ju tërhet, pa tjetër, të kaluar juaj. Mund të tërheq jashtëzakonisht sporti i ping-pongut në Shkodër sidomos, për arsye sepse kam pas element edhe djem të mirë në ekipin e vllaznisë Shkodrës. Jam i gëzuar shumë që e shoh në sallën e re të klubit Vllaznia që e kanë po inaugurohet. Edhe diçka nga kaluar juaj, kujtimet më të bukura kur keni qenë në kulmin e karrierës sportive? Unë kulmin e karrierës sportive kam kanë në vitet 72-73, kur kam kanë edhe me të rritë, edhe me të vjetërit. Kam pas të njërë Gjem Bilalin, një të njërë i shkelqyshen, burri njërë, ma dhe në vërshdim kam pas Rëzit Qukun, trenjer. Ma vonë ka pasu të karierën e pimpongët, trenjer Cezar Baba. Ma dhe në unë kam ikë në Itali. Dhe, qisa nga kolegë të uaj, të raketës e pimpongët, në tavurim? Ta kolegë të e mi të shpërtesh, kam të ofër Sokol Tiranën, një djallë të ri, i cili ka marrë pjesë vazhdimisht në kampionatet shqiptare, edhe në ekipin kampion të Shqipërisë ka kenë një pjesëtar i tij. Jam i gëzuar shumë që e shoh këtë sallë moderne, që nuk e shoh edhe në Itali, ku jam atje. Vazhdoj me lutë ping-pong edhe atje në Itali, me veterant e me ato. Kam fitu disa trofe të rëndësishme në Itali, por këtë sallë që po shoh këtu nuk e kam parë ndonjëherë në Shqipëri, por edhe në jashtë shtetit kjo sallë është shumë preferuar prej të rive, prej të rejave, prej tanë personave që marrin pjesë në skuadrën e sportit të ping-pongut. Pra, krijimin e këtyre kushteve këtë bashkëpunim janë gjitha mundësitë që sporti ping-pongut në Shkodër 3x3 jetë shumë drejt. Me atë traditë që ka qenë brezin tuaj. Shumë e drejtë është kjo punë. Këtu do të afrohen, besoj se me pamjen e kësaj sale moderne do të vinë shumë tri e treja. Gjeni print e tyne do të shohin këtë sallë dhe do të binë se s'bën me lujtë këtu ping-pong. Pra arsye sepse në këtë rast një mesazh edhe nga ana juaj është i vlefshëm për të gjithë komunitetin shqiptar, të mos brezin e ri ta frekuentojnë sport që e zhvillon se të mos për reflekset. Për reflekset e për mirëmajtjen e trupit në formë. Jam shumë i gëzuar. Falenderojmë për këtë që the, por ti do të jesh një sportist i ping-pongut që je në Itali. Atë ndoshta janë mundësi të vije se edhe shoqata është e re, na kanë nevojë për si zakonisht ton na plasin për mbështetje financiare, për mbështetje të bazës materiale, që sallat me vërtet nuk e mungon asnjë, por mbështetja nuk duhet mungojnë për ju hap masatit. Jam shumë dakord me fjalën e Tonin Binoshit. Edhe unë do të kontriboj edhe do të bëj çfarë jemi mundur për ndihmimin e arkimin e kësaj sale edhe për bazën materiale. Shëstani, faleminderit, faleminderit dhe suksese në vendarin e veteranëve të ping-pong të Itali, por duke mos harruar Vllaznin dhe Shkodrën si inspektorë dhe sekretarë Binoshi. Faleminderit shumë për intervistën.